إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Lavdrimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje të Allahut Azza wa Jall prej të këqijave të shpirtrave dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilën e humb nuk ka kush që udhëzon. Dhe dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush më të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Nuk ka dyshim se fjala më e mirë është fjala e Allahut azza wa jall, ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe është ajo e shpifura në fe. Nga se gjdo shpifi është bidat, gjdo bidat që në humbje, e gjdo humbje që në zjarë të gjëhnemit. Vëllezër të nderuar, urësia Allahut ka desht që njeriu të jetë gabimtar, njeriu të bënë në mëkate, ashtu si që edhim këtë realitet nga vetvetja jonë, dhe ashtu si që në ka pralajmruar për nga mberi sallallahu aleyhi wasallem, i cilë në ka thënë se kullub në Adem khatta, wa khairu al-khata'in at-tawwabun. Çdo biri ademit është mëkatar, mirë po më i miri pe i tyre është ai i cili pendohet. Pra nuk përfundon bota nëse bën njeriu mëkat, mirë po mëkati rritet dhe keqja rritet nëse nuk pendohet njeriu dhe vazhdon në mëkat. Nga se dallim të madh ka prej ati i cili bën mëkat dhe kërkon falje dhe shpreson të falje Allahut Azza wa Jall, dhe ndaj ai i cili bën mëkat edhe atë haptazi dhe nuk e ka dërt pasojat që i të rjekaj mëkat. Pra vëllezër të nderuar, mëkati si mëkat ka mundësi me qenë mëkat më i vogël e ka mundësi me qenë mëkat më i madhë. Mëkati më i madh të cilin nuk e fal Allahu Azza wa Jall është njeriu të i bën shirk Allahut Azza wa Jall, të mohon atë apo të i bën ortak atij. Mirë po ka edhe forma tjera kur një mëkat rritet dhe rreziku i tij shtohet. E prej formave të cilat e bëjnë mëkatin edhe më të madh dhe më të rrezikshëm është kur një mëkat efekti i tij nuk jetë të vetëm ai i cili ka kryer mëkatin, mirë po efekti kalon edhe të pala e tret. E kalon të pala e tret zakonisht kur njeriu mëkatin nuk e bën fshehuarezi, po e bën haptazi, edhe atë duke e proklamuar edhe duke reklamuar mëkatin e tij. E ky lloj mëkatit i cili nuk bëhet fshehuarezi dhe në vetmi, mirë po bëhet edhe në sytë e njerëzve, haptazi dhe sheshorazi, e tërhek kë mëkat denimin, hidhrimin e Allahut Azza wa Jall dhe shkatrimin edhe të individit edhe të shoqëris, dhe kë person e bën veten rrezik potencial që mos tjetë pejtë të falur nga Allahu Azza wa Jall. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, kullu ummeti muafa illa al-mujahirin, i tër i umeti im është i falur përveç ati i cili i bën mëkatet haptazi. E vazhdon kjo hadith dhe tregon se si është kjo pun haptazi. Thot një person e bën një mbrëmje, një mëkat të cilin nuk e ka pa po, askësh duke bat mëkat,
e zgjohet në mëngjes edhe e tregon se bëra mbrëm kështu e ashtu. Pra vëllezër të nderuar, ky person i cili ka bërë mëkat, le që mëkati si mëkat ju ka dokt i vogël, mirë po madhrimi i Allahut Azza wa Jall si kur është largu nga zemra e tij, si kur syri Allahut Azza wa Jall për të shumë i pavlerë, sa që kalën këtë njëtë ndijen e ka dhe ndajsyve të njerëzit, ndajsyve të njerëzve dhe e bën haptazi para njerëzve, e bëhet sebeb që tjerë të pasojnë pastandej edhe të bëhet shkaktar që gjitha mëkatet që i bëjnë ata personat që e pasojnë ti merë kë edhe pse nuk i ka bërë mëkatet e tyre. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men da'a ila dalalatin, kushtir në një devijim e ka mëkatin që ka thirë, mirë po të të ketë mëkatin e gjithë kur që e pasën atë devijim, edhe pse atyre nuk ju paksoa ta gjepe i mëkatet të tyre. Lëzër të ndëruar, kjo qështje me bo mëkate, hap të zi, është shkall, nga se kështot është edhe luftë e armikut përbetuar të insanit, shejtanit, nuk shkon për një herë, që me ta hikë marën dhe turpin që me i bo senet ashiqare. Mirë po, etap pas etape të të lejthit deri sa të vjen të rezultati përfundimtare. E fillimisht, fillon me të fut dyshime se ashtë një qështje mëkat apo nuk është. E shumë njëzve ju thojmë se kjo puna është haram, thët qka ka të keqe, ku shkruun që është haram, pse është haram, thjesht në më thonë, fillon me dyshu në haramet se të kanë zbitur në Kur'an dhe Sunet. E pas kësaj, kalon në atë se të hupë në gjenjen me ditë se të bo më katë, me ditë se pjakëthen urnat Allahot e Zëvëgjel, por rebelohet nda i cili ty t'je begati më njësë e mbrëmje. E pas kësaj, fillon në etapën e tretë që të zyrtarizën të keqen, dhe thot, unë e bëjt që ka dua, kjo është e drejtë e ime, kjo është liria ime, në qovë se e din Allahu, le të din gjithë njerës, e kështu më radhë. E kur të kalën këtë, kalën masandej edhe në shkallën e katërt, edhe fillën të bëhet thyrës në të keqen, nga se si shtotë të thmoni, ajo zinaqarja e pamoralshmja, ka qef që krejt njerës të jenë pamoralshmë. Pse? Se musë të veqohet të dalohet me katin dhe t'i bëhet me kisht, mirë po ka qef që gjithë njerëzit me kanë sjaje. E kur të kalon edhe këtë, atër kalon edhe fazën e fundit dhe të pesten, që fillon me kundërshtu të gjithë, cët nuk e pranojnë ata. Thjesht, ose bënu me neve, jo, qovë se nuk të pëlqen kjo që ka bëjmë ne, atër rrinë në shtëpi, apo edhe largohu kejnë nga kjo shoqëri, ashtu si që i thënin lutit, popli ti, kër i ndalën ti nga një keqe që ishte në prezente në poplën e ti, i theshin kalu i illem ten të hje luto, le të kunin në mnil mëkërëgjin. O, lut, o, për nga mberi Allahot, në qovë se nuk ndalohësh nga e thirje që të ke bo, ne do të largohem më të nëzirën prej kësaj qëqërije. Thjesht, kjo është faze e fundit, kër njeri ju ha optazi i bën mëkatet dhe nuk ka tur për jaskujna, dhe thjesht ai që e kundërshton, ai është i përbuzuri, ai është i nënçmuari, dhe ai duhet të rrinë në shtëpi dhe mos të kundërshton ata. E qovë se vjen gjendja ndërën këtë mos, atë rreziku edhe për individin, edhe për shoqërinë është shumë e madhe, nga se është pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, a do të shkatërrohom wa fina salihun, në mesin tonë ka njerëz të mirë, thot po, i dhe kethur al khabeth, në qovë se shumohet rritet e keqja, do të shkatroni edhe ju të mirë të më të të këqit, për deri sa nuk i ndaluar njerëz nga jo keqje. Pra vëzër të ndëruar, qovë se kjo mëkat, që bëhet edhe sheshore zi, edhe hapte zi, pa farë turpi, nuk ka reagim nga ne, atër pasojat jenë të mdoja për çdo shoqëri, qovë pasoja në moralin e tyre, qovë pasoja në sigurin e tyre, aje që përna ndohet tash në këto ditë e sotit, qovë pasoja në ekonomin e tyre, edhe në fejnë e tyre vëzër të ndëruar.
E kjo është ajo më e keqja, se nëse njerëzit I lojnë dhe nuk reagojnë ndajt këshilla që bëhen në shoqëri, atëherë ajo dëmi më I madh të shkatërrohet fesë e tij. Pse fesë e tij? Vëllezër të nderuar se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po na thot men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Kush e shën një keqje, le ta largon me dorën e tij. Fejnë lem jestotir, fe bilisanihi, që fëse s'ka mundësi me dorë, atër me gjuhën e ti. Fejnë lem jestotir, fe bikalbihi, wa dhalik e dhaful iman, e në që fëse nuk ka mundësi as me gjuhë, atër le të injërën me zemër, mirë po, kjo është atë shkala me e ullë të imanit. Që fëse ke marë nësi dërejgje, nësi gjendje, që s'ke mundësi me reagu të keqes as me dorë, as me gju, po duhet vetëm me injëru me zemër, dihet herë që imani jonë është shumë I dobët. Ai I cili beson Allahun Azza wa Jall për Zot, e që ka fenë islame për fetë ti, edhe e merë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si pejgamber ti, duhet vëllezër të nderuar ti përgjigjen ftesës ti pejgamberi, dhe kërkesës e ti, I cilin në thoshte se ose keni me urdhru në të mirë dhe dhe të ndaloni nga keqja, ose Allahu Azzawajal dhe të ju godet me një dënim të dhimshëm, e që pas ti dënimi do të lutni atë, do të I bëni dua dhe nuk do të ju përgjigjet. Apo në hadithin tjetër për nga mberi s.a.s. se thotë se Allahu Azzawajal nuk I shkatërën masën përgjithsi për mëkatet e disa personave, dhe për veprat e tyre, për deri sa këta persona individa nuk I bëjnë mëkate ta shqiqare, e këta tjerë që në shumicë kanë mundësi me reaguar nuk reaguajnë. Në qovë se ndodhë kjo punë kështot, atër Allahu Azza wa Jalla do t'i dënon edhe të mirët, edhe të këqijt. E në qovë se kërkohet vëzër të ndëruar, që nëse ka mëkat dhe bëhat hapë të zi të reaguajnë, dhe të thirëm me të mirë, dhe të ndalojmë nga keqja, nga se për ndryshe kemë si dënim të mëdhim shumë, po dhe të kundër të kemë shpërblim të madhë, nga se Allah vëzë gjenë në Kur'an ka thonë, këntum khajra ummetin u khrijat lin nas, të emërune bil ma'rufi, wa të nëhëun anil munker, wa të uminune billah, keni qenë ummeti mëj mirë I nëzirë për njerëzimit, duke urnun të mirë, duke ndaluan nga keqja, dhe duke besuar në Allahun Azza wa Jall. Pra çdo musliman kërkohet me qartësu pozicionin e ti. A është për atyre që reagon dhe të keqës, urdhëron në të mirë dhe ndalon nga e keqëja dhe hynë në hijen e këtia jeti që ka premtuar Allah Azza wa Jall që tjetë për umetit të zgjedhur, apo hesht dhe I te I kalon dhe ja nashkallon gjunohet që bëhen në shoqëritë tona e rreziku potencial është që e para me pasimonin e dobët, e dyta me qenë për atyre që Allah Azza wa Jall na dënon me një dënim përgjithshëm dhe e treta që kur të kërkojmë na për ti diçka mos na përgjigjet. Elusim Allahun Azza wa Jall që të na bëm për atyre që urdhërojmë në të mirë, ndalojmë nga e keqja dhe nuk bëjmë mëkate e kurse si ashiqare. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لذلك تندروار برمي برمبليد أت بيسن أبار تهيد بس بثم دو تريفيال أبار لذلك تندروار چن نسدويم چن مست برهابر مكاتت شاشرين تون ذا مست كتا سينيرز چن تريما ذا يبن مكاتت أشيشارة دوت سيسيلي برنيوه تكرين أبليجيمين چه كادو كشلوار مست باري وثنة تي fëmijët dhe familjen e tij në përgjithësi dhe shoqërinë që ta kanë frikën Allahut Azza wa Jall, të madhrojnë atë dhe t'ia dinë rrezikun që ka mëkate. Se realisht njerëzit nuk I bëjnë mëkate të hapta rrezë, vetëm se mëkati në syrat e tyre është një gjë shumë e vogël dhe pa vlerë. Mbas andaj vëzërt të nderuar,
është mirë që njeriu pasi që të tërhjek njerëzve të vrejtjen dhe t'i këshullon ata, mu mundu që vazhdimisht me zgjet alternativa konkuruse që musë një dhilon hapsirë njerëzve të tëksi, t'i marën rinin dhe masën tonë, mirë po vazhdimisht mundohemi me alternativat që janë halal t'i angazhojmë ata, dhe treta vëzër të ndëruar, le të dinë se si dhe për neve, se kje botë është kalimtare dhe në ditë do të shkojmë dhe do të mbesin fjallët dhe veprat që i kem lënë, e lumi ai i cili në librin e tij ka lënë fjalë dhe vepra të mira, të cilat e shoqërojnë fillimisht në natën e varrit edhe deri në ditën e gjykimit kur do të hem në xhenet. Lutim Allahun azza wa jalla të na i pastroj zemrat tona, na i fal gjunahet tona, na i fal prindet tan, të fal gjithë muslimanët në përgjithësi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وعذابها وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.